Mbrëmja në ndërë të artiste shqiptarë Gjelos Gjoka i përfshu ekspozitën e retrospektive me veprat nga krijimtaria e tij e njohur artistike. Kjo ekspozitë e cila u organizuan nga Fondacioni Gjelos Gjokaj dhe Komuna Malësis ka për qëllim zhvillimin e kulturës dhe mbrojtjen e veprës dhe emrit të këtij artisti të madh me përmasa ndërkombëtare. Si gjithë fundacionit e ka qëllimin mbrojtjes emrit dhe veprës Gjeloshit, por mra paskenet është më rëndësi zhvillimi i kulturës, dhe me thonë nuk e me lonë bukur dhe për studentet më talentuar nga fusha e artit. Kjo është qëllimi kryesor. Piktori i njohur shqiptar Leonardo Voci përkujtoi fenomenin artistik të Gjelos Gjokajt e në veçanti grafikat e tia. Betet dhe njën artë të midusit e grafikës së një fillë shqiptare, dhe qenë si Shqipëria, kur them Shqipëria dhe Kosova, flasë për gjithë treva shqiptare, mbetet një ndër piktoret ma karakteristik edhe një njëri që themeloj akademin në Prishtin dhe një kosisht ju bashkan gjithë edhe kryimit të grafikës shqiptare. Mbrëmja kushtuar Gjelos Gjokajt u shoqërua me koncert i recital të Inva Mulës ku ekspozitës i dha një ndjesi të veçantë. Për kujtimet e Gjeloshit me ekspozita për çfarë do rasti qofshin janë një festë e madhe për gjithë ne, sa do që i njohim apo i kemi njohur për para punimet e ti. Prezenca e divës e madhe shqiptare Inva Mulës që praktikisht në paracitet për herë të parë në Tuz me një koncert të saj recital. Për akademikun Malazes Zudia Hoxhiq, Gjelos Gjokaj mbetet mjeshtër i pikturës jo vetëm në rajon, por edhe në shkallë botërore. Gjelos Gjokaj mbetet mjeshtër më i madh i pikturës jo vetëm shqiptare e malazese, por edhe botërore, tha Hoxhiq, duke shfaqur kënaqësi që ishte mik dhe shok me pikturin e ndjerë. Për Zërin e Amerikës nga Tuzi, Alisalej.